Mirëmbrëma të nderuar shikues të Radio Televizionit, jeni me emisionin Në Fokus, këtu ne transmetojmë të drejtë për drejtë në studion e televizionit Ardi. Sot pra është 3 vjetori, dita ndërkombëtare e personave me aftësi të kufizuar, ku ne sonë dhe flasim për të drejtat e fëmijëve me aftësi të kufizuar, se sa respektohen të drejtat e tyre, kush i shkel të drejtat e tyre, dhe kush miret, kush është kompetent për të dalë ndihmë fëmijëve me aftësi të kufizuar. Ku me mua sonte mysafir në studio janë pra të bëj prezantimin e mysafirve, është Fatime Fazliu, psikologe, klinike dhe zhvillimit. Mirëmbrëma Fatime dhe mirë se erdhe në studion tonë. Po shumë varna tjetër është edhe Shkëlqen Limani, pedagog, i cili është pikrish pedagog për fëmijët me aftësi kufizuar. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Po ashtu edhe është Skënder Selimi, kryetari i shoqatës së personave me aftësi të kufizuar në Preshevë. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Faleminderit. Zotri Limani, fillon nga ju, për fillim apo të na thoni se kush bën pjesë në grupin e personave me aftësi të kufizuar? Po, faleminderit edhe njëherë për ftesën. Gjithashtu jemi mirënjohës edhe juve si media që po jep një hapësirë që në këtë rast në ditën ndërkombëtare të 3 dhjetorit, po edhe ditave tjera që në forma të ndryshme ndikoni në vendisimin dhe ngriqjen e nivelit të informacionit tek audiencia juaj, sa i përket respektimit, njohjes dhe mënyrën e jetës së barabartë për personat me aftësi të kufizuar, që edhe ata të njihen dhe të kenë mundësi të jenë gjithë të barabartë. Fusha aftësisë së kufizuar është mjaft e gjerë, nuk duhet mjaft kohë për ta sqaruar në detaje, mirë po unë do të mendoja që shkurtimisht që audiencia juaj ta kuptoj me fjalë së më të thjeshta, ta kuptoj se kush bën pjesë në grupin e personave me aftësi të kufizuar. Person me aftësi të kufizuar mund të jenë ata persona që paraqesin vështërsi në organet shqisore, në vështërsi mendore ose vështërsi fizike. Kjo i bie që ata persona që kanë probleme shqisore, konkretisht në probleme dëgjimi, shikimi, apo edhe shijes, nuhaqjes e tjera, dhe problemet e tyre përcjellëse të atyre organeve, atëherë ata kanë një aftësi të kufizuar konkrete, për shembull problemet në dëgjim, do të thonë problemet me veshin, problemet në dëgjim, dëmtimet në dëgjim. Problemet e shikimit, do të thonë verbësia, dëmtimet në pamun, edhe qerat në grupe. Kurse ato dëmtimet mendore janë gjithë ata persona që parasesin vështërsi të ndryshme në inteligjencë, dhe me thonë dëmtime intelektuale, të leta, të mesme, të thela, por edhe ata që parasesin vështërsi në të nxënë, vështërsi në orientim ose qera në grupe. Dëmtimet fizike janë gjitha ato probleme ose ato vështërsi që personi i mbartë si pasojë dëmtimit, lindjes apo fitimit paaftësisë gjatë jetës, lëndimit ndonjë ekstremitetit sipër ose të poshtëm ose dyve njëkohësisht, për shembull se kanë paraliza të ndryshme, humbje të gjymtyrëve sipër ose të poshtëm, këta pra bëjnë pjesë në problemet me aftësisë kufizuar fizike. Fëdhja më të thonë se cilët janë shenjat e parë pra tek një fëmijë të një foshnje me aftësi të kufizuar, si mund të avidentojmë atë të? Fëllimisht faleminderit për ftesën, edhe ku besoj që keni bërë hapin e dur që keni bërë këtë emision. Zakonisht, neve mundohemi që vetëm ditet kur janë të veçanta për me folë për fëmijët ose personat me aftësi të kufizume, unë po shpresoj që nuk do të ketë vetëm një 3 vjetor, po do ketë ndoshta emisione për çdo muaj që të vendisohen popullata jonë për aftësitë e kufizuara dhe si duhet trajtojnë këto fëmijë. Fillimisht tani do të dalë tek pyetja juaj. Zakonisht ne mund të kemi shenja të ndryshme, e tha më herët edhe Shkëlqeni që aftësia kufizuar përfshin një gamë të gjerë problemesh. Nëse po flasim për fëmijë cilët kanë aftësi të kufizuara fizike që lidhen me faktor gjenetik ose kogjenital, këtë rast nëse një fëmijë lind me sindrom Down ose me probleme tjera, atë janë shenjat e para fizike të cilët personat mund të identifikojmë njëherë, por mos harrojmë u cekën edhe vështirësitë ose prapambetjet mendore, këtë rast edhe spektri i gjerë i zhvillimit këtu, ku këtu futet veçanërisht spektri autizmit, atë këto fëmijë zakonisht nuk kanë
nuk mund t'i dalojmë nga pamja, po këto fëmijë gjatë zhvillimit mund të shfaqen sjellje të ndryshme ku prindrit duhet të janë vigjilent se si po shkon zhvillimi normal i tyre. Nëse një fëmijë për shembull, nëse flasim për spektrin e zhvillimit të në këtë rast autizmit, atëherë nëse një fëmijë në moshën 6 muajore e shohim që është një fëmijë shumë i përhumbur, nuk kontakton me njerëz të tjerë, apo në këtë rast nuk e shfaqja buzëqeshjen sociale, e cila është karakteristike për fëmijët e kësaj moshe, atëherë prindrit duhet të shqetësohen këtë rast për të parë se diçka nuk është duke shkuar në rregull me fëmijën e tyre. Përveç marrëdhënieve sociale që fëmijët shfaqin këtë kohë, edhe nëse mungojnë, atëherë është një farë këmbanie që duhet kontrollohet dhe duhet të flitet me personat adekuat. Në këtë rast pediatri është personi i parë në cilin fëmijët edhe prindrit kanë kontakt. Një diçka tjetër duhet shohim edhe tek lëvizjet motorike. Nëse një fëmijë nuk i ka koordinimin motor të pjekur për moshën cilën e ka, atëherë prapë është një shenjë e cila neve na palajmëron që ky fëmijë mund të ketë vështirësi në zhvillim, duke pas parasysh që unë thashë edhe më herët, këto fëmijë nuk kanë dëmtime, domethënë fizike, nuk mund t'i dallosh për nga pamja. Sa i përket fëmijëve të tjerë që dallojnë për nga pamja, atëherë normale që prindrit sa më herët duhet që të punojnë me ata fëmijë edhe që t'i bëjmë sa më funksional për jetën e tyre të përditshme. Zëri, më thoni se sekretare shoqatës, si është historia angazhimit tuaj në këtë iniciativë, që sa kohë jeni të angazhuar zyrtarisht për këtë problematikë për fëmijët në aftësi të kufizuar, cili jeni thirrur këtë shoqatë? Faleminderit. Kjo histori fillon personalisht për mua si një prind i një fëmije me aftësi të kufizuar, qysh para 18 viteve, kur edhe kalin vajza. Por me kohë duke parë nevojës se duhet të bëhet diçka, për arsye se der vitin 2007 ndoshta askush as nuk e ka përmendur aftësinë e kufizuar, po flas për komunën tonë Preshev, askush nuk e ka ditë tredhjetorin ose sindromin Down, ose ndoshta dikush dhe specialistat fushave të ndryshme i kanë ditë, por nuk është fol asnjëherë për këto. Po, ne kemi marrë një iniciativë me Shkëlzenin, kemi pasur disa print cilë kanë dosht të ndihmojnë këtë aspekt, më tepër për neve personalisht si prind, për fëmijët e tonë, pastaj edhe për gjithë rrethin dhe shoqërinë. Fillimisht kemi organizuar, duke dije kujtohet vitin 2007, te restorani Kajoshi, ka qenë një organizim për herë të parë në komunën e Preshevës, që ka qenë ajo për një shënim, duket ka qenë për vitin e ri, po, dhe ka qenë, aty ka fillu pastaj gradualisht edhe zhvillimi jonë si shoqatë. Ndërkohë kemi formuar shoqatën tonë dhe kemi filluar të punojmë me fëmijët me aftësi të kufizuar, dhe si qëllim kryesor i shoqatës është inkluzioni ose gjithëpërfshirja e personave me aftësi të kufizuara në për institucione, sidomos në për shkolla, sepse sikur të ishte inkluzioni ose gjithëpërfshirja dhe më herët fëmija im sot sigurisht do të ishte edhe në shkollë ndoshta. Por nuk ka pas ma herët kusht mirët me këto sende, prandaj edhe ne kemi pa të arsyshme dhe të nevojës që të hapim një shoqatë dhe të formojmë të bëjmë diçka, të dalim në ndihmë. Selimona, bëndo thëmë se jeni të njoftuar se ka të dhënë të sakta në komunën tonë për numrin atyre këtyre personave në komunën Preshevës me aftësi të kufizuar. Kemi ndonjë statistikë? Kjo është çështje mjaft e ndihshme kohëve të fundit, se ka shumë individ që thirren në një numër caktuar të personave. Identifikimi i tyre është sistematik, dhe me thonë, i vazhdushëm. Të dhënat ndryshojnë çdo ditë. Nuk ka deri më tani një institucion zyrtar që ka bërë një database sa i përket se sa saktësisht në komunën e Preshevës janë me aftësi të kufizuar. Disa bazojnë në listat që posedon qendra për punë sociale, do me thonë ata që marrin ndihmë dhe kujdesin. Disa bazojnë në të dhëna që janë disa projekteve, mirë po, konkretisht nuk ka numër të sakt të këtyre personave me aftësi të kufizuara në komunën tonë. Si pas disa shifrave që posedojmë ne, duke llogaritë gjithmonë edhe standardet e llogaritjes statistikës të Organizatës Botërore e Shëndetësisë,
2% e mesatarës, 2% e popullatës sërbis, ku bëjmë pjesë edhe një aktualisht, është me aftësitë kufizuar. Ndërsa, 1.8% e popullatës shqiptare është me aftësitë kufizuar. Pse janë dhe këto shifra, ka shumë faktor. E, nëse shkojmë me këto shifra, atëre duke llogarit numërin e popullatës të Preshevës, diku vimi mesatarisht rreth 100-130 persona me aftësi të kufizuar të grup moshave të ndryshme. Më herët ka mungu shumë identifikimi, ka mungu vedisimi, ka mungu profesionalizmi në disa raste dhe nuk janë identifikuar gjitha rastet. Kove të fundit identifikimi është më i dukshëm, dhe me thonë, gjithë bashkëpunëtorët profesional kolektan në një njëra po njërë qëtër sa po arrinë në ato kushte, po bëjnë mështetjen dhe shtysën, kështu që në kove të fundit është rritë dukshëm identifikimi i rasteve të leta, është shembulli se ku e dim që vetëm në për shkollat e teritorit komunës, duke përshqip gjitha fshatrat dhe Preshevën, e dim se dikur rreth 40 fëmijë me aftësi të kufizuar janë duke përcjell mësimin edukativ arsimor prej moshës prej klasës parë deri ose prej parashkollës deri në klasën e 8. Kështu që bie që ato shifrat që janë 130 nuk janë gjithmonë sakta sepse ne kur kemi ulëmtuar atë listë shumë prej tyre ka që janë edhe të vdekur konfatkesisht, shumë prej tyre ka që janë edhe të shpërngulur jashtë Preshevës. Kështu që nuk ka deri më tanë një dhënë zyrtare se saktësisht sa persona janë në komunën tonë, po momentalisht, si pas një urive që kam une nga koordinatori i shoqatës, se vetëm në shoqatën tonë dikur rreth 50 antarë janë momentalisht regjistrum që si me aftësi të kufizuar. Fatia, më të thoni se një me herët përmendë pra shenjët e parë të fëmijët cilët shfaqen, a më të thoni për kur më vonë vrenë të shenjët, për cilës mosh fillojnë të vrenë, kur thasë në fillim është vështërsi të vrenë? Zakonisht, unë do përmundoha me folë për tani po fokusohem të këpjesa e fëmijëve cilët kanë vështirësi intelektuale, ose me prapa mbetje mendore. Atëherë këto fëmijë mundet mu vrejt krahas zhvillimit normal që të kanë fëmijët e zakonshëm. Zakonisht, për shembull, në psikologjinë e zhvillimit, fëmija se cilën moshë për kase kronologjike cilën e ka, ai i kryen disa detyra. Dhe në momentin që këto fëmijë prindrit i vrejnë që këto fëmijë nuk po ecin shumë mirë, për shembull, ata kanë probleme në komunikim. Për shembull, në gjuhën e folur dhe në gjuhën e kuptuar. Ata kanë probleme ndoshta për të një problem tjetër mund të jetë koordinimi motor. Do të thonë këto janë shenja të cilat nëse prindi ka një fëmijë në vjetë gjysë dhe nëse e krahason me një fëmijë i cili ka zhvillimin e zakonshëm, atë gjithmonë vrejnë këto diskrepancat mes zhvillimet. Zakonisht, në qofë se një fmi i moshës 5 vjet i ka do të tyra zhvillimore, a i mund të bëj konzervimin e masës, mund të bëj pastaj kategorizimin e gjërave të ndryshme, një fmi cili mund të ketë prapambetje, mendore, a i fmi, do më thonë, mund të jetë shumë brapa. Vashësisht, na e tha ma herët edhe shkëllzeni, kemi prapambetje mendore të lip, të mesme edhe prapambetje të rënd mendore. Në më thonë, këto mund t'jen disa nga shenjat, gjithmonë po i referohem kur nuk kemi ndo një defekt fizik, në më thonë nuk kemi defekt trupor. Gjithmonë kjo duhet të kemi parasysh që po lidhen pak të faktort se si një fëmijë ose si një person mund të bëhet me aftësi të kufizuara mund të jenë nga më të ndryshmet. Gjithmonë janë faktort gjenetik, nga njëherë luajnë rol shumë të madh, ose faktort kogenital, në qoftë se një nën e cila ka abuzu për shembull me alkool gjatë kohës shtatzanisë, atëherë mund të lind fëmia me sindromin e fetusit të alkoolizmit. Thonë, ai fëmijë përveç që mund të ketë deformime trupore, ai fëmijë ka dhe prapambetje ose prapambetje intelektuale. Në qoftë se nana gjashtë shtatzanis mund të abuzoj me barna nga më të ndryshmet, prap gjasat për të lindë fëmijë me probleme,
ose mafti të kufizuar ajo është shumë shumë të mëdha. Kështu që kjo mision do të shtalet thjesht si një farë këmbane që nanat duhet të kenë shumë kujdes, domethënë gjatë periudhës shtatzanisë, normal që bashkë të dy prindrit, po nana ka atë rolin kryesor. Kështu që un po mendoj që na duhet bëjmë shumë më shumë emisioneve disuse se si duhet shkojë një shtatzani e rregull, se si duhet shkojnë kontrollat e rregullta, sfaku nga përvoja që kanë pa këto kontakti me edhe me gratë, po edhe po mendoj edhe me çiftet, japim shumë pak rëndësi kësaj pjese. Për shembull, fëmijët që mund të lindin me sindrom Down, ata fëmijë, domethënë para mund të bëhet testi amniocentezës nëse zgaboj, edhe të shifen gjitha, domethënë këto problematika. E kundërta është me fëmijët me autizëm, ata domethënë nuk mund bësh asnjë lloj testi që të desh nëse mund të lindë një fëmijë me problem apo jo. Deri vonë nuk mund ta kuptosh. Tani statistikë, domethënë tarifat shkencore po tregojnë që fëmia 6 muaj mund të ndoshta nuk mund të ketë autizëm, po mund të ketë një problem zhvillim. Fatkesisht, edhe në Kosovë, nga përvoja që po e sjell këto, po edhe në Shqipëri nga që kam mbaruar studimet atje, pediatrët janë shumë pak të njohur me shenjat e problemeve zhvillim që i përkasin spektrit të autizmit. Edhe un po mendoj që na duhet të koordinohemi që të bëjmë sa më shumë trajnime sepse pediatri është personi i parë i cili e mban kontaktin me fëmijën. Fatkeqësisht, spaku nga përvoja me fëmijët me autizëm, edhe me fëmijët me probleme zhvillim, e kam pa që nganjëherë prindrit mundohen tim shefin këto fëmijë deri në moshën 5 vjeç. Po që është e vërteta se momenti që po humbet një kohë shumë e vlefshme 5 vjeçare, ti nuk po mundesh më me punu me fëmin për detyrat e një niveli 5 vjeçar, po dush më kthy për detyra ndoshta atë nivelit një vjet e gjysa. Shkenca ka tregu tash, domethënë është një koncept neuroplasticiteti i trurit. Edhe nëse fëmit kanë probleme ose kanë patologji të trurit, atëherë në momenti që ndërhyjet nga jashtë, nxitet nga ambienti i jashtëm, atëherë neve në një farë mënyrë po edukojmë patologjinë e trurit edhe mundohemi domethënë që ta bëjmë fëmin sa më funksional. Këto duhet të jenë shumë të rëndësishme dhe po mendoj që duhet të kenë shumë kujdes. A më të thonë se cilët janë përparësitë e trenimit të më hershën të këfëmijet? Unë mirë po lidhë në atarë se po ndëlidhë dhe kjo pyetja që e sot kjo, intervenimi sa më i hershëm i fëmijëve, më thonë gjasat për një funksionalitet lartë fëmijëve është shumë më i madhë. Tash, zakonisht ne mund ndajmë këtë funksionalitet i ult, i mesëm edhe i lartë. Ka fëmijë cilë ndoshta predispozitat për më zhvillu me një funksionalitet lartë janë shumë të mëdhaja. Po ndoshta faktorët mjedisor nuk kanë qenë aq adekuat për me arrit fëmija potencialin e vetë. Për shembull, nëse e marrim një fëmijë i cili mund të ketë vështirësi në fusha të zhvillimit, për shembull komunikimin e folur, domethënë gjuhën e folur. Atëherë momenti që intervenon në qysh moshën një vjet, po si mund të vrenë ato? Si po mendojnë? Nga ana mos të folurit, si vrejt të fëmijë? Fëmijë, për shembull, në edim, në moshën 12 muaj, 13 muaj, ata veç fillojnë mi thonë disa fjalë të para. Edhe gjithmonë është një farë periude kohore ku fëmijë deri në moshën 15 muaj, është normale mos mi thonë fjalë. Po kur fëmija i bën 2 vjet e gjys, edhe nuk e thot asnjë fjalë, atë normal që është ajo, fillon shqetësimet. Normale që... Sa i marrin prindrit seriozisht këto? Prindrit, spaku nga kontakti që kam psikiatri fëmijëve zakonisht me prindrit, gjithmonë mundohen disa i rrisin simptomat e fëmijës, disa mundohen me minimizu. Edhe normal që puna jonë, si psikolog, këtë rast është që ata vazhdesh në cilën fazë janë, që na mi vetëdijsu edhe me fillu intervenimi sa më hershëm. E thatë me komunikimin, tash një fëmijë 2 vjetë, dhe më thonë, zakonisht e bën një fjali për me kërku diçka, për shembull mamit lutem a jep ujin ose diçka tjetër. Por ai fëmijë momenti që nuk di me komuniku, fillon një keq komunikem. Zakonisht këto fëmijë fillojnë me bo sjellje problematike, e sjellje problematike në këtë rast janë në farë mënyre është lloj komunikimi. Ata momentin do me thonë që fillojnë tash si kur fëmija të kërkon diçka, ti nuk e kupton çfarë po thotë. Edhe fillon edhe i ofron sende nga më të ndryshmet. Ja që në qoftë se ja ka ofru 2-3 sende dhe ai nuk i ka dashur, ai mund të fillojë ta përplas kokën për muri. Do me thonë mund të bëhet agresiv. Kjo është një farë sjellje keq funksionale, po në këtë rast e ka rolin e komunikimit. Thon, kjo është shumë e rëndësishme që momenti që intervenohet me kohë, atë dhe më thonë nxitja nga faktorët e jashtëm, këtë rast nga logopedi ose nga edukator special ose persona cilët janë trajnuar, për shembull, në Prishtinë zakonisht është janë persona që trajnohen me analizën e aplikuar e sjelljes, që është një metodë nga
është vërtetuar shkencërisht që është shumë efikase për problemet e fëmijëve të cilët kanë edhe në sferën e komunikimit, po edhe në fusha të tjera zhvillimit, edhe nxitja e jashtme i bën që këto fëmijë të mësojmë të komunikojmë. Nëse më lejohet, ndoshta po e zgjas pak, po unë për shembull aktualisht punoj me një fëmijë para një vjeti, ai ka pas vetëm dy fjalë. Edhe ka pas çka shumë sjellje agresive ose sjellje problematike pikërisht se s'ka ditë me komunikuar. Edhe puna një vjeçare, 12 mujore imja me ka 2 orë në dite, dhe më thonë 8 orë një aftë, kemi bo që ajë sot është ndjende, dhe më thonë me thurë një fjali. Sa zgjat një trajnim? Zagë varet prej fushës ose dëmtimet. Mm-hmm. Për shembull, ka disa fëmi që duan për kujdesin do shta gjatë jetës, po ka disa në qofë se ka veç probleme në komunikim ose në të folur, atër fëmit do më thonë mundën më aftësua dhe në qofë se s'kan problemet shëndetit, për shembull, prapambetje mendore ose diçka, ata mundën më bashkangjit me moshatarët e tyre në shkolla të rregullta. Po, deshta të plecoj pak më herët ato veten, po edhe lidhem pak me kolegën, lidhur me intervenimin e hershëm dhe identifikimin. Spari një praktikë, një përvojë e mirë që po gjatë praktikës për ditëshme në komunën tonë, po e vrej që prindrit e ri kanë arrit të shumicën e rasteve të vedisojnë sa i përket kontrolave, sidomos të nanëve gjatë periudhës së shtatë dhënës. Kjo ka vitu në mas të madhe që kemi lindje të fëmijëve si pasojë të rregullimeve gjatë shtatë dhënës, kur e dim se tashmë shkenca mjekësisë mund që përmes testeve të ndryshme që realizojnë të identifikojnë rregullimet apo vështërsitë që mund të ketë fëmia, kështu që të evitojnë të intervenojnë në përmirësimin e tyre ose mirë në gjitha masat për të parandaluar atë rregullim. Kjo ka ndikuar që realisht në një farë mënyre të bie edhe numri i fëmijëve të lindur me aftësi të kufizuar, sipas njohurive dhe ulëmtimeve që kemi ne në komunën tonë. Kur e dim që më herët për një gjenerat ka pas shumë më shumë fëmijë, kurse tash kemi një ose maksimumi 2 gjatë gjithë gjeneratës, po kur e dim se për shembull mesatarisht në komunën tonë gjatë gjithë vitit lindin 300-320 fëmijë, do me thonë ata që janë rezidentë që janë këtu, përjashtu ata që nuk janë këtu, kështu që i bie që gjatë 300-350 lindjeve mes atërish kemi një fëmijë me aftësi të kufizuar, edhe ai zakonisht ndodhte ato nëna që jo gjithmonë i vazhdojnë kontrollat sistematike dhe të ato ndodhin që aftësi e kufizuar mund të fituat gjatë lindjes ose pas lindjes. Me thonë, ato aftësi të kufizuara të fshehta që nuk duken, nuk identifikohen rreth. Po pas lindjes, intervenimi i hershëm është shumë i rëndësishëm, sepse shumë më mirë dhe mund të figurativisht të shprejme, për shumë një pëmë, po se, nëse dojmë të ambilin, shumë më afjesht e kultivojmë sa tjetë ajo e rese, ku të rritën, ku të bëhet një lisë i malë. Kështu që intervenimi i hershëm ka mjaftë rëndësi, gjatë prej moshës 0 deri në moshën 7-8 vjeçare, duke i fillu për me punë individuale me ta, grupore, socializimin e qera. Po ashtu gjatë kësaj edhe tata që lidhur me identifikimin prej moshës 2 edhe matut që është për shembull një fëmijë që mund të paraqet dëmtime në dëgjim, ai zakonisht kur i thritet emri i tij ose kur ka komunikim dhon nuk reagon gjatë kur ti thirret emri ose nuk reagon gjatë komunikimeve verbale që ndodhin në atë ambient. Pastaj qertë janë për shembull që paraqesin dëmtime të panun, ata nuk i njohin figurat, nuk shprehin interes, kanë probleme me orientimin, ndërsa ata që kanë probleme me skeletin, me zhvillimin motor, për shembull kur moshatarët e tyre fillojnë testin ose fillojnë zhaguar, ata nuk mund t'i bëjnë ato lëvizje të çlirshëm, kështu që këto janë disa prej shenjave që lehtësisht prindërit mund t'i vrejnë dhe normal me bashkëpunim me profesionistin t'i marrë masat, edhe pse në komunën tonë realisht mungojnë këshillimorët për prind. Zërësëria, më në thonë, përmendit zenit e bashkëpunimi profesionist, sa keni bashkëpunim ju si koordinatori shëqatës, sa bashkëpunoni, sa mirë idejët nga ata këshillat për fëmijët me aftësi të kufizuar, ku je, e një kompetent dhe mirë në një?
Po sigurisht, pa mbështetjen e profesionistëve dhe njerëzve adekuat, cilët janë këto fusha, ne nuk do të mundim t'ja dalim vet. Por me një farë mënyre, sidomos për gjendjen e fëmijëve, jemi bo profesionist edhe vet për arsye se jetojmë 24 orën me një problematik. Unë dashta pak më herët me u kyç me juve për arsye se ku ishte puna identifikimi i hershëm i fëmijës. Personalisht e vajza kemi vrejt që mbët qysh moshën, qysh 6 muaj kër i ka vasë. Por ato zakonisht moshën a 6 muaj orë, është ajo pjesa ku mund është shumë letë me identifiku që një fëmi nuk është të zinu. Ka qenë shenja e parë që ka qenë problemi se kur e thret një fëmi të moshës 6 vjeqara i duhet me reagu. 6 muaj orë, po më falë, 6 muaj orë. Edhe ajo nuk reagon të vajza, fare. Ne duke me ndu që spot dëgjonë. Apo kuptan. Edhe kemi filluar me bë analizat e dëgjuarit. Po, fillimisht apo bëhet. Ku është probleme? Do të thonë, aty na kemi marrë shenjat e parë që diçka nuk është në rregull. Po. Tash të ndërlidhem te pyetja, është e vërtetë se ka njerëz profesionistë në komunën tonë, ka njerëz që dojnë të ndihmojnë. Ne kemi bashkëpunim me pedagog, me psikolog, me fizioterapeut dhe mundohemi me atë sa kemi mundësi tona si organizatë gjithë qeveritare që jemi kryesisht me dëshirë të madhe me vullnet të madhe njerëzve të më thonë papages vinë, kryjnë disa shërbime kur kemi ndonjë projekt që organizojmë dhe shpresoj që në tarme do të bëhet ma mirë me gjithë se nuk jemi të knaqën. Nuk kemi të nëhoqën, për arsye se mundet me u punu shumë më tepër. Se gjithë shka vjen prej institucioneve që duhet të kemi përkraje pak matë madhe, se kam jaftë fëmi, kam jaftë persona me aftësit kufizuara, ndoshta që asë njëherë nuk ka ndalë për shtëpis, ose... Ndoshta po ndëlidhen pak me këtë pisën persona që nuk ka ndalë për shtëpis, on po mendoj që është shumë e rëndësishme, sinqeresht neve duhet shumë të bëtë vedisimi i populatës ku jemi të jetu. Se nga ne shumica e njerëzve, tash po flasë po ku këtu nuk... Për 10 vjetë nuk është që kom dejtë shumë presheve dhe nuk i di që është situata, po nga jo përvoja në Kosovë, ndoshta Prishtina është pak ma qendër e hapur edhe njerëzit i nxjerrin fëmijët e vetë. Unë për përvoje se di që kemi shkuhën për me bo deinstitucionalizimin e një shpije ku kanë ndejtë fëmijët me aftësi të kufizume, atëre kom pa që për njëme ka shumë prind që i mbajnë byllë fëmijët e vetë dhe nuk dojnë mija pa dikush ato fëmijët cilët kanë vështirësi. Fundja e kom një përshtypje se ata trajtojnë vetëm si objekte. Në tonë thjeshtë, ndoshta kjo është fatkesia shoqërisë tonë. Sepse fajtorë është prindrit e mështë? Shiko, fajtorë tani nuk mund t'i bëj prindrit, se fundja unë përmendoj që edhe prindrit më shumë t'i mbas fëmijëve që a i ka ato pa aftësi dhe nuk mundet me funksionu normalisht, ata që vujnë më shumë t'i janë prindrit e fëmijëve. Këto është problemi. Ata vojnë mas shumë ti, edhe nga njëherë, qështë dalën prej familjes në goshtë, në shtanë qofë se qaj prindë shkojnë me një fëmi të rekome aftësit kufizume, shkojnë me ndejt e halat e tezja, që atë e shofëmi që ndoshtë adhe përkraja e personave që prindëve i vynë shumë, nuk është. Gjithmonë, qofë se shkojnë me një fëmi të rekome kësë vështirësi, me njëherë, ndoshtë njerëzit kanë me të këshyrë me një vangër, pse po bën kështu, pse po prek sendet, edhe normal që prindrit ndihen keq, edhe ka prind, jo vetëm fëmia izolohet, po ka raste kur edhe prindrit nuk dalin prej shtëpisë, sidomos nanat, fatkeqësisht se babët po mendojnë rrethinën tonë s'po ku e kanë një farë lirie, lëvizje më të madhe, ato nuk dalin as prej shtëpisë me idenë që mos mi bë të tjert zollon. Ku shkon apo shtëpia? Ne kemi jetuar 8 vite në Prishtinë, prej vitit 99 deri 2007. Vajza ka shku në shkollën speciale për parimin, ku ado shkollës në Frashëri. Fillimisht ka shku 3 vite në qerdhe private. Do të thonë që kemi pagu qerdhen privat. Pastaj ka filluar aty me shku. Nuk është... Po du me dalë të kjo se është shumë me rëndësi vetëdijësimi populatës. Do me thonë... E thashtë edhe ma herët në Preshev, deri para 7-8 viteve nuk është folë. Ka qenë tabu temë. Ne, si shoqat, kemi filluar
sensibilizimin e kësaj situatë dhe kësaj gjendje. Ne kemi pas disa projekte. Kemi pas projektin e sindrom Downit, cilë me kapak që i kemi mbledh. Projektin e kapakve që e kemi, para komunës kemi dalë me fmi, me prind, kemi bo emblema, do më thonë, logon e sindrom Downit. Do më thonë, e ka qenë qëllimi sensibilizimi i njerëzve që ku ta shofet, dikush ato të pyse për çka është kjo dhe çka do më thonë kjo. Pase kemi pas një qershorin, që kemi pasën ditën e fëmijëve, kemi dosh të përfshim gjithë fëmijët të ndihen të barabart. Ka ndalë me bicikleta, kam bo një lloj xhiro. Ka qenë, do më thonë, kemi pas projekte të ndryshme. Një kapak, ku është të puna ka? Një kapak, po, do më thonë shumë për sensibilizimin dhe për vetësimin, po, që kur ti e jep atë kapak, ti e dim pse pe jep. E aty shkon mendja se do më thonë, po bën diçka ti në atë aspekt. Pasaj, ka projekte të ndryshme cilët ne po mundohemi që sa më tepër të vetësojmë njerëzit që kur të shofi ku tha psikologja, po, kur të shofi në rrugë që mos ta kthej kryet me këshir me një mshir. Po, me mshir, sa ata nuk kanë nevojë për mshir, absolutisht. E kam një përshtypje, nuk i këshirin as me mshir, po i këshirin me një farë mënyre me urrejtje, po, pse kështu. Se unë vetë kom punu 3 vjet me fëmijë me autizëm edhe kom tu dyor në shkollë për pjesën e socializimit, edhe ka pas fëmia, domethënë, midis sheshit ushtri, ushgaravit, nëse s'ia ke plotësuar një dëshirë, edhe ka pas plot njerëz që janë thjedhë dhe janë dalë aty rreth fëmijës, çfarë po ndodh, pse po bën kë fëmijë kështu, edhe pikërisht i ka munguar informacione. Nuk e di çka është pyetje. Por ata si duhet vetësohemi të gjithë ne të informohemi më shumë lidhur me. Unë mendoj se nëse koncentrohemi një pjesë të madhe të vetësojmë prindrit, pjesën tjetër duhet të ngritet vetësimi i përgjegjësve të institucioneve tona. Absolutisht. Se ata ku duhet të japin shërbime vet ata, sidomos komunën tonë, nuk mendoj se janë vetësuar sa duhet se zakonisht i mbajnë ende i ruajnë me fanatizëm ideologjitë e vjetra se këta fëmijë duhet rriten në parazile, se kultivojnë kulturën e segregacionit, nuk e kanë si ide ose nuk e marrin asnjëherë si çështje pozitive gjithë përfshirjen e socializimin, kështu që përveç rëndësisë prindërve, që për shembull na kemi mjaft raste pozitive gjithë shumicën e prindëve që njohin duke nisë prej Skënderit ku në kuadër të organizatës funksionon edhe rrjeti i nënave ku ka mjaft nëna aktive, pastaj familjarë të tjerë të fëmijëve, edhe ata janë gjendje lirisht vinë për shembull të komunikojnë me neve, kështu në për emisione të hapura, në trojeza, në gjithçka, do të thonë jo që i mungon edhe vetësimi prindërve, po shpeshherë mungon edhe vetësimi aty me institucioneve ku ofrojnë këto shërbime. Për institucionet mos flasim, se ndoshta na kemi fëmijë që ka nevojë për me shkuar në shkolla të rregullta, normal që i duhet edhe një përkraj ose një mësues asistencë sociale. Po mos harroni që ndoshta puna jonë këtë rast e profesionistëve duhet që punojmë me mbajtje ligjërata edhe nëpër shkolla. Se nga një herë një mësus i mirë mundet edhe fëmijëve ja transmetojnë qasjen pozitive. Për këtu nuk e di, po flas për në Prishtinë, ka pas rase kur fëmijën e kanë dhier prej klasës. Po ka pas mësus aq të mirë, sa që fëmijës ja kanë ofruar krejt mbështetjen, sa që mund ka ra tani udash me bo një farë fokus grupi me krejt prindrit aty në nxënësve, mi vedisu që ky fëmijë ka nevojë për ndihmën e fëmijëve që sa është e vështirë për mësim vënë se të punojnë me këtë kategori të fëmijëve. Normal që është e vështirë, tash edhe kur flasim për inkluzionin, normal që duhet me pas kushte. Tash për shembull jashtë është një diçka, është shumë e mirë. Tash fëmijët nëse kanë edukat fizike, kanë vizatim ose kanë pundore, këto janë duket lanë që i kanë zakonisht, fëmijët nuk kanë nevojë që të ndahen. Fëmijët shkojnë me fëmijët cilët nuk kanë asnjë vështirësi, është pjesa socializimit, është pjesa ku ata komunikojnë me vetë, mësojnë me ndet, mësojnë me pranu diversitetin. Fundja se në një farë mënyrë çdo person në jetën e tij ndihet i kufizuar për një situatë caktuar. Fakti që unë nuk më i më di gjuhën serbe, prapë unë jam e kufizuar. Unë jam gjatë situatë unë jam një person me aftësi të kufizuar. Kështu që është mirë që fëmijët mësohen të rinë me ato fëmijë edhe në një farë mënyrë edhe t'i japin mbështetje, po të shohin që edhe fëmijët cilët e kanë një paaftësi në fushë caktuar ta mundën me bo shumë mrekullira, për shembull art, pundore ose vizatime. Po nëse kanë probleme për shembull të matematikës ose gjuhës, zakonisht
Na medic përdorën clinical rooms, që janë personat ose pedagog special ose psikologu i shkollës, edhe merë punon një me një me fëmijën. Sepse atyre, po, pun individuale, i duhet, do më thonë, plani individual. Ajo është shumë e rëndësishme. Unë për vete, do shta në tarë më në qofë se bëhet prapë këj programi socioekonomik, punësimi i mësuzve, unë e kom një ide që këta persona këshin mojt me kontribu. Pse jo, për 2 vjetë, fëmijët me shku shkolla të rregullta, po qaj mësuzi që ka me shku, qaj personi që ka mu fund të atë projekt, fillimisht trajnohet, se si duhet, se ka dhe teknika, dhe qase, si duhet punohet me këta fëmi, trajnohen edhe për një vjetë, për shembul, kuj ka fëmija pikët e doptat punohet intenzivisht. Edhe në qofë se punohet intenzivisht, ka 2 orë në dite, ta dini që me ata fëmi mund është me bom brekulira. Këto e kom përjetu vetë, edhe po besoj që kishin mujtë shumë arrit momenti që gjithë kohës rinë vesh me fëmi cilët nuk kam vështirësi. Po normal që duon kushte, nuk e di për këto shkollat këto, po deri vjet ndoqët edhe shtëpinë e shëndetit kanë munguar dhe ato rampat, stazat, cilët janë të përshtatshme për këto fëmijë, sidomos këto që janë të palëvetshëm, që ecin me karroca. A mendon se më shumë dhe tek ne shkinin pra të drejta këto fëmijë me aftësi kufizuar kur i plotësojnë kushtet? Në momentin që i marrim a plotësojnë kushtet fëmijët ose personat me aftësi kufizuar janë personat më të marginalizuar krejt botën. Po, ndoshta një 3 fesh ma shumë janë të na. Po, mendoj, jo vëqën Preshev, po, ku do që egziston shqiptarët? Po, përfshi edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri. Me gjithë normal që ata kanë shtetin edhe kanë mundësi me bo shumë ma shumë, po, ndoshta logaritën e shfarë diskriminimi është kur ata se kanë kushtin elementar për mundgjit me qatë karosën edhe me shku dhe të klasa ose me marë shërbimin e duhur. Organizata ka bërë këto. Në kemi bërë një këtë në zhunit, kemi pas, kemi një rast të një... Po du me thonë, para një kohë, ndërsa se s'ka një egzistu shoqatat, nuk i kemi pas asë të to. Mirë, po përshë më dhëmë, dhe në fund që është punë e shoqatave, kjo punë e institucionëve. Absolutisht, po normal që, po nga një herë, më së haroni që edhe institucionet, edhe komunitetin, kur më do lidhen, nga një herë, na i dim, ta shte institucionet, ta kanë dimur, nuk jam shumë një orit, që shkanë rrit të punë, po është shumë e rëndësishme nga njëherë edhe komuniteti mund të bëjë shumë sende madhore. Edhe kështu që nga njëherë, kur e dim që s'kemi ndoshta përkruaj për institucioneve, na mundi me bëjë shumë gjërat mira dhe vetë. Rëselimi, sot pra shoqete juaj kam bajtu një trojes në salën e konferenca në kumë prej shqeves lidur me për të ditë ndërkomtarë fëmi me aftësi kufizuar. Ku pomë se në atë të trojes mungon të pushtetit lokal, mungon në drejtore të institucioneve shkollore. Ku në atë rjezë u diskutua mjaft ku nuk respektohen të drejtët e fëmijëve me aftësi kufizuare, ku kemi raste dhe nuk ka asnjë të punësuar në Komunën e Preshevës me aftësi të kufizuar, cilë është komenti juaj në lidhje me këtë rjezë që sot mbajt në Preshevë? Qëllimi i kësaj rjeze ishte çfarë bëjnë institucionet për personat me aftësi kufizuare. Do më thonë, ndimesën që mundën të marrin ata, ligjin për personat me aftësi kufizuare, punësimin për personat me aftësi të kufizuare. Ju e cekët që nuk ishin prezent, fatkeqësisht, ne kemi quftesa, do më thonë, ja, ku ishte edhe në shkollën teknike, por nuk ka mujtë rejtori me ardhen, po nuk e ka ditën psikologja me ardhën. Po, jo, dakord. Ne kemi qenë ftesë edhe në komunë, në zyrën e kryetarit, unë personalisht e kam dorëzuar ftesën, kemi dorëzuar ftesën në qendër sociale, kemi dorëzuar ftesën në shkollat fillore, kemi dorëzuar ftesën në shtëpinë e shëndetit, drejtorin e shtëpisë shëndetit, disa mjek, do më thënë, ku e kemi pa të arsyeshme që njerëzit ku janë më kompetent të flasin për këto punë, kontribuojnë çka mundemi t'i ndihmojmë. Njihen me probleme sigurisht dhe t'i japin ndihmën e tyre secili prej kandidatëve vet. Fatkeqësisht, faleminderit, ka pas mjaft njerëz, mirë po njerëz cilët marrin vendime nuk kanë qenë. Nuk di çka të them më tepër. Fatkeqësisht, po them, nuk kanë ardhur. Pse s'kanë ardhur? Nuk e di. Nuk e di pse s'kanë ardhur. Tash mundet flitet këtu gjithçka. Mundem tash të fol pse s'ka ardhur ato, mirë, mo. Na kemi botën, na kemi pas qëllim të mirë,
dhe prap kemi qëllim të mirë. Unë si prind, unë personalisht si prind, thash, kanë qenë edhe deputet ftuar, jo vetëm kryetari që s'ka, s'ka në rast deputet, as kryetari, as absolutisht asnjë. Që shembull, të ballafaqohet me neve. Shembull, ta bëjë një pyetje aty për fëmijën tim dhe ta di çfarë përgjigje mundet të marr prej tij. Apo kupton? Se ata duhet na japin neve përgjegjësi. Se na paguajn kontributin këtë vend ku jetojmë. Kështu që nuk di. Do të shkatë them atë. Zotëri Mara, më thonë se është bashkëpunimi juaj me Sprintën dhe ju si profesionist, sa bashkëpunoni lidhur ku punoni me këtë kategori të fëmijëve në asociacionin vizual? Po, ne shumicën e rasteve duke shfrytzu përvojën time pozitive prej ambientit parashkollor, ku si fillim fëmijët vinë të përcjellin klasën 0 dhe pastaj të vijnë shkollimin fillor. Ne kemi si halka e parë e identifikimit po dhe shkollimit e kemi një bashkëpunim shumë të mirë me prindrit. Besoj që është shumë i fuqishëm, ai tregon që didaktik i bashkëpunimit mes prindrit, profesionistët edhe fëmijës. Ne rregullisht jetojmë këtu dhe kryjmë shërbime pavarësisht punës zyrtare, rregullisht bëjmë punë vullnetare edhe në shoqat, ku jo vetëm po vikendeve, po edhe gjatë pasditëve i ofrojmë këshilla profesionale me prind, po edhe mbajmë seanca individuale me fëmijë ose punë qira, kështu që me prind kemi një bashkëpunim mjaftë mirë, kemi shumë ide konkrete dhe i dëgjojmë hallet, probleme që ata i kanë, mundohemi se si t'i dalim në ndihmë, çfarë alternative t'i ofrojmë, ka shumë drejta që mohohet, drejtat për përfitimin shëndetësor, drejtat për realizimin e mbështetjes, për realizimin e drejtës sociale, ndrim kujdesit, për pajisje me mjete, ndihmëse, teknologjisë asistive, pastaj për probleme të tjera lidhur me regjistrimin apo shkolla, është ka probleme të tjera sa i përket punësimit ku është mjaft çështje delikate, po pas edhe shumë problematika të tjera, tregullimet emocionale, marrëdhëniet e ftofta mes dy prindërve, gjitha këto e diskutojmë me prindit, kështu që unë mendoj që prindrit e tonë kanë arritë shumë mirë që ta kuptojnë realitetin, të ballafaqohen me faktin edhe rregullisht mendojnë se edhe jam e asaj një ideologjie që gjithmonë të shikojmë, të shohim se si të dalim nga kjo situatë, çka mund ne të nxjerrim pozitive nga ky aspekt. Mos ta shikojmë se çka nuk mund fëmia, po çka mundet, çka ka pozitive ai, çka nxjerrim prej tij pozitive, edhe gjithmonë ta shohim se ta shfrytëzojmë atë anën e tij pozitive, atë anën e tij të fortë që ta mbulojë atë mangësi që e ka, atë problem që e ka. Që secili fëmijë ka kanë talent, secili fëmijë është botë në vetë, është i barabartë me krijesë, kështu që edhe prindrit japin shumë shtesë në këtë aspekt, kështu që mendoj se me prindrit kemi një bashkëpunim, thjesht se kemi kontakte të rregullta, edhe pse disa vijojnë mësimin në përshkollat fillore, ku edhe me shkollat fillore kemi një bashkëpunim mjaft mirë, është shembull shkollë në kushtet aktuale, do me thoni dimin shumë mirë, shkolla e Preshevës, shkolla e Rovicës, e Coroticës, ku më brenda tyre kanë një numër jetë vogël, në zanëzë me aftësit kufizume, ku mbajmë relacionet e rregullta edhe me shkollën, po edhe me prindrit. Fëdhime, më sinë se përmendit zënit tek shkollat, ju jeni psikologë pra në shkollën e mesme teknike Preshevë në Preshevë, apo do thonë se ka nxënës të identifikuar, kanë identifikuar nxënës të tjera kategorive në shkollën tuaj? Zakonisht sa i përket aftësive fizike, nuk kemi fëmijë të cilët kanë, domethënë aftësi të kufizuar fizike. Çka është e shprehur në përshkolla, jo vetëm shkollën e mesme teknike, po kjo është trend botëror, ne kemi vështirësi në të nxënë. Zakonisht në përshkolla, edhe në fillore, që janë çrregullimet e të nxënit, në këtë rast të lexuar, që është disleksia, diskalkulia, edhe këto jo ndoshta dy çrregullimet që cilat shprehen ose shfaqen më shpesh. Ka, domethënë, kemi fëmijë
të atil, cilët nga njëherë unë i kuptoj dhe profesorët e kanë atë tendencën hala ka fëmi cilë nuk po din me shkru dhe me ledzua dhe jo në gjimnaz, po mendoj jo në shkollë të mesme. Ideja është kështo, çrregullimet në të nxënë nuk janë çrregullime, nuk është më problemi tek mësuesi i fillores ose mësuesi i cili ka mësuar alfabetin ose procesin e të lexuarit. Janë çrregullime neurologjike. Domethënë është vërtetuar shkencërisht që këto fëmijë jo që nuk dojnë me lexu, po nuk mundë sepse truri i tyre nuk është i gatshëm për t'i bërë ato koordinime, domethënë aftësinë vizive për me çu informacionin tru edhe më bu koordinime. Edhe se diskalkulia, këto fëmijë ka fëmijë të cilët kanë probleme me llogaritje matematikore. Zakonisht trendet botërore tregojnë që disleksia ose çrregullimet e leximit janë më të shprehura, po ndoshta diskalkulia ose problemet në mbledhje ose problemet matematikore shfaqen shumë më vonë, se këto leximi janë të para, të cilët shfaqen. Zakonisht unë jo mundu edhe profesorët mi bindë që atë nuk është problemit ata, sepse në qofë se një fëmi nuk dhe me ledzu, ndoshta ai pasaj ka një shqis tjetër specializume. Ai fëmi është shumë mirë gjendje për mes shqisë dëgjuarit, dhe me thonë në qofë se një fëmi nuk mundet me ledzu, po mundet me inqizu profesorin ose mësimin me inqizu në radio, ose tash me këto teknologjit më të fund, po një të ndimëse, edhe ai fëmi është në gjendje liresht, dhe me thonë mu ullë edhe mësën mësimin të ndëgju. Nuk ka nevojë me shkru, për shembull. Ka fëmijë cilët nuk mundet me shkru një hartem, po ai fëmijë mundet me ta bëhën një piktur të jashtëzakonshme nëse është tema, për shembull, bora e parë në fshatin tim, edhe ai fëmijë nuk mundet me shkru, ai fëmijë mundet me ta pikturu jashtëzakonisht bukur. Edhe domethënë se nuk është vetëm për ato për asnjë nuk është absolutisht, se tash nëse një fëmijë se për shembull kur flasim për disleksin, atëherë këto ka edhe aleksi, që fëmijët nuk mundën hiç me lexu, nuk mundën me njoft shkronjët edhe nuk mundën me lidh shkronjët. Ka fëmijë që kanë disleksi, domethënë mundën me lexu, po jo në nivelin e kapacitetit në cilët e kanë moshatarët atyre. Tani prap, bilesat po bisedoja me një profesor që ne kemi dy nxënës që duhet më japoni plan individual matematike dhe ngjyrë shqipe. Ai nuk mundet me punu me thysa, ai ka probleme halo me mbledhje zbritje, na kemi punu një plan individual për shembull për ngjyrë shqipe dhe matematik e ngas për kapacitetin që ai ka momentalisht. Se kjo është diçka, unë po mendoj që edhe po nuk e di, po flas edhe për shkollën topi për vojët, profesorin përgjithësi shumë pak ka njohuri për problemet zhvillim. Ndoshta edhe për kur po flasim për problemet zhvillim, nuk po flasim tash vetëm për diskalkuli, disleksi edhe problemet aftësi kufizuese fizike. Po shumë pak informacion kanë profesorët edhe arsimtarët në përshkolla për problemet e shëndetit mendor. Për shembull, çfarë është ankth dhe çfarë është depresioni, çrregullimet në sjellje. Domthon, unë po mendoj që neve na duhet shumë punë, shumë trajnime që s'po ku njerëzit me pas informacionin bazë, cilët janë problemet gjatë zhvillimit të një individi. Tu fillu prej parashkollorit, deri shkollat fillore edhe në shkollat e mesme. No. Diçka lidhe me këto se gjatë diskutimit kolegës më kujtu një rast që kemi identifiku kohëve të fundit. Një vajzë ka marru në klasën e 8 edhe në këtë kohë, në këto vite nuk ka arrit që të vi ta vazhdoj shkollën e mesme në Preshev, sepse nuk ka qasje fizike në shkolla. Në zonë që është nga Rovica, edhe për arsyet ndryshme prindi nuk mund me si atë gjdo dit në shkollë, nuk ka mundësi financiare që të sigurë gjitha pajisjet e nevojshme ndihmëse. Kështu që nxënës jam mjaft e suksesshme, në moshën 14 vjeçare që i dy ditë rigju botërore, tash momentalisht është izoluar në shtëpi dhe nuk e vejon mësimin shkollimin e mesëm, sepse nuk ka qasje fizike, dhe me thonë nuk ka mundësi të avijoj, sepse ajo e përdor karrocën, edhe nuk ka mund kam pas bisedë me prindin, kam insistuar shumë te ta që të shkoj të kërkoj prej shkollave, sepse ajo është kompetencë e dikujt tjetër. Mirë po, e di që ka ngjesh probleme dhe realisht, se kom njëri unë deri sa ajo është në shtëpi, nuk e vjen mësimin. Është edhe diçka tjetër lidhur me trajnime dhe seminaret. Ne përmes organizatës patëm fillu një projekt për seminaret lidhur me plan programet individuale
sidomos në ciklin e ulët me mësimdhënësit e shkollës Preshevës edhe Perovicës, ku dikun kanë qenë përfshin rreth 70 mësimdhënës ka dyja shkollat. Mirë po projekti nuk ka vazhdu për arsye mos mbështetjes financiare. Mirë po tash kemi arritë që në koordinim dhe në bashkëpunim me organizatën e re që aktual është fuqizuar kovit fundit qendra për arsim që të bëjmë bashkarisht trajnimet për mësimdhënës lidhur me këtë fush, poshtë edhe qetra se ne jemi të futur në rrjetin e organizatave të sërbisë i përket aftësisë kuvizuar, kështu që pak muaj më herët jemi kontaktuar nga Ministria e Arsimit, ku është kërkuar nga ne që konkretisht prej me që se sa jemi në gjendje që ata po planifikojnë që ne kemi arritur të zhvillojmë gjithë të eliminojnë gjitha barierat tek shkollat fillore dhe tash po llogaritën se këta fëmijë tash do të fillojnë shkollën e mesme dhe ti përgatisim edhe mësimdhënësit e shkollës mesme. Ne i kthejmë përgjigje se ne nuk kemi zhvilluar trajnime edhe për mësimdhënësit të plik klasës 5 deri 8 të lejmë për shkollën e mesme. Mirë po ata po mendojnë që ta përgatisin tash edhe shkollën e mesme se sa do të kemi sukses, kjo mbetet shifet, mirë po ka iniciativa edhe për këto trajnime që është shumë e qelluar kjo përmendja. Se askush nuk është i përkryer të ke fundit... Jo, se gjithë kohë na e shofim, ta shi trajnime nuk po flasë veç për shkollën fillore, po duhet mi u bo edukatoreve në qerda. Se kontakti pari fëmive me mësim dhasë në këtë rasë, janë edukatorë, në qofë se flasën për qerdat. Unë mendoj që një trajnim nuk është mjaftosham. Po? Të përvojës. Në më thonë, gjithmonë shkenca po jetë për para dhe po shifën që po dalin teknika të reja në shetë gjithë dite për gjithë dite. Edhe është shumë mirë nështë ta nga mi shfridzu kapacitetet në qofë se më kujtot atërë kur ka qenë Rion Velia, i këmë ministri për punë dhe mishinë sociale, që për një me më urës bashkaresht persona që po mendojmë që mundën me kontribu edhe mi sjell njerëzit ma kompetent cilë të janë Shqipëri edhe më armi trajnu. Jo veç mësost, jo veç profesart, jo veç edukatort, po edhe prendret, se fundja fëmija është 4 orë me mësusin ose me edukatorën, po është edhe një dhe të tjera, është me prinden. Edhe gjithë mund trajnime duhet shkojnë bashkaresht, në më thonë profesionist tëtë, prenderit edhe profesorët. Atëherë në momenti që i trekon, që fuqizohet, domosdoshmërisht këto po thon prap, e kam pa që fëmia ka më pas shumë më shumë suksese. Zëri, më thonë se cilët janë ato shërbime që më së shumti ka nevojë fëmia juaj dhe anëtarët e tjerë të shoqatës që duhet të shfrytëzojnë dhe nuk i kanë. Po mbaret secili individ, secili person me aftësi kuvizuar ka nevojë për shërbime të veçanta. Por shpëtu kënë njësë për i fëmijës tim, personalisht e ka nevoj për, do shta, nuk di për një psikolog, po ka nevoj për një qështje që ka probleme drejt peshimi. Më thonë, ka probleme, sa jo kur ecë shkallëve, do më thonë, nëse t'ja jep një lapë, ose një letër, shka do që tjetë, vetëm nëse mba, do më thonë, nuk e ka sigurin vetë vete. Do më thonë, duhet dikush, ne punojmë në shtëpi. Okay. Por sa mjafton ajo, sa jemi taft na me punu. Po. Pastaj kemi fëmijë që ka probleme në të folurit në organizatën tonë. Pedagogu ka punu edhe punon me ata fëmijë, domethënë në mënyrë vullnetare në zyrat e tona ku i kemi poshtë te stadioni. Atë sa kemi mundësi, domethënë individualisht me mindimun në të folur, atë që kemi mundësi, do më thonë, për gjithë shka, për gjitha këto mungojnë mjetet se duhen mjetet financiare që dikush të përkra, duhet përkraje ma e madhe, pra me ndoni, mos shkojmë të mjetet diçka më thmaje, për dush me pagu një rrymë aty, dush me marrë një nxemje, mi nxeja ta fmi, dush mjete ilustruese, që mund libra, didaktike, do më thonë, ato janë sende që pjesë hargjuse e punës, materiale hargjuse, po. Kështu që ne mundohemi me tonën, kemi pas rezultate, kemi kontaktet vazhdushme me antarët e shoqatës, me ke ka mjaft, ka të moshave të ndryshme, kemi që më fmi që është ka fillu klasën e parë këtë vit, kemi punu me ta fmi, po kemi edhe që janë në moshët
moshës më të rritur. Prandaj besoj që atë sa kemi mundësi, atë që po bojmë. Dhe a më dhe thoni se në sa kategorin danë pe personë më fësi kufizuar, dhe ku dimi se shumicën njerëzve mendojnë se fëmijët më fësi kufizuar nuk kanë asgjë pra të përkryer të kata. Nuk ku di se mendoj se janë të kanë me aftësi kufizuar janë dhe nuk din asgjë, pra nuk din as të vizatojnë, nuk din të shkruajnë. Tani na veç u fal për kategorizimin e personave me aftësi të kufizuara, e tham edhe më herët, aftësi kufizuara fizike, aftësi kufizuara intelektuale ose aftësi cilët kufizuara cilët kanë probleme me koordinimin. Po, në qofë se po ndalimi prapë të aftësia kufizuara intelektuale, na e thamë që janë tre grupe, po zakonisht është, në qofë se e marim historikun edhe e shofim, edhe organizatat e ndryshme botërore kanë pa që fillimisht e kanë pa që individi me aftësit kufizuara, ajo është probleme dhe shoqia nuk duhet më marrë me ata. Më thonë tjesht, një farë mënyre i kanë vequ, edhe në botë, në qofë se e marim historikun edhe i shkufim këta persona, i kanë maltretu një farë mënyre. I kanë izolu, gjithmonë. Po, i kanë keq përdorë. Tani do flasim, do më thonë, stilët janë rreziqet permanente tek personat me aftësi të kufizuara, nga kush rrezikon ata persona. Edhe kjo ka qenë hapi i parë. Hapi i dytë, kur e kam pa që ajo çështje, ajo nuk po shkon ashtu që fëmijët me persona me aftësi të kufizuara ose personat me aftësi të kufizuara nuk janë probleme. Fundi ata nuk kanë zgjedh me lidhje me një aftësi të kufizuar. Natyrisht. Ka qenë pastaj qasja e dytë, qasja sociale ku kanë thonë që shoqëria duhet me kontribu në farë mënyrë ata të cilët po pretendohet cilët nuk e kanë asnjë pa aftësi, mi ndihmu atyre që më integru. Dhe qasja e tre që sot po flitet, është qasja biopsikosociale, ku përfshien të gjitha, dhe më thonë, individi cili ka aftësi të kufizume, ka nevoj për qasje mjekësore, për trajtim mjekësor, individi ka nevoj për përkraje sociale, domosdoshmërisht, mu pranu për ato që është, edhe mi gjithë pikat e forta që shtadhe më herët edhe shkëllzini, që një farë mënyre me bo dhe ato të vlefshën për shoqërinë ku a jeton, se ka shumë persona na i dim shkencarë matë mëdhaj kam pas aftësi të kufizume, sot shkencarin e nasa se kemi në karocë, emri momentalisht nuk po mkujtohet, po ai është top shen. Ai është top zëvendës ministrin Shqipërinë. Po e kem, e kemi zëvendës avokatit verbal. E kemi, domthon, kontar, kemi. Këto persona kanë kontribucion për shoqërinë. E kemi Edisonin ka qenë verbal. E që ka shpikllampën. Domthon këta persona ndoshta kanë kontribu shumë më shumë se sa kushtimisht me qujt persona me aftësi. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Do të thonë që na nuk duhet të ndalemi. Kjo qasja tash po flitet në 2010, po flitet qasja mos e shiko pa aftësinë, po fokusohet tek aftësia që ne ka ai fëmijë. E gjithmonë këta fëmijë kanë një talent të mshefur. Mjafton që na ose profesionistët ose prindet mia gjet çatë talentin edhe ata me shprehan. E kjo është shumë e rëndësishme. Unë ka një fëmi, tasha ju ka 17 vjetë, është fëmi me autizm, ajo pikturon kaq bukur. Edhe qa na kemi me bua, ajo 17 vjetë, ma nuk mund është më marrë me detyra shumë moshës 7-8 vjetëre. Tjesht na po fokusohemi që me prindrit kemi bisedu që ajo të shkojnë kurs të një piktor, që njësër ajo mundet me dalë një piktore shumë e madhe. Ne kemi po filmin, kemi qenë një seminar në për tash kote e fundit në një rjet në për Serbi me disa organizata e qeveritarit të ndryshme dhe nda kam prezentu një film, një vajzës, tash nuk po më kujtohet e emri me autizm. Po, është me të vërtetë është mëkat mos më pas e mos më dhon një ditë një televizion i unë atë film për këtë ditë çënume 30 orë ose na kemi bërë dokumentarin në kuadër shoqatës tonë. Po, do të thonë që e këto fëmi mundën me bo, mundën me bo shumë sende të mira. Na kemi për shembull rastin konkret në Kosovë, në këtë rast janë më përpara në qoftë se krahasohet me Shqipëri, shoqatën Syndrome Down Kosova. Ata kanë hap po, ata kanë hap një kafeteri në Prishtinë, personat me aftësi, do të thonë me Syndrome Down, shërbejnë edhe menaxhojnë edhe parët, edhe kjo është një diçka ku shkon atje me pikafa shumë kënaqësi fundja. Është dyfesh, edhe në një farë mënyrë nuk i shef ata, nuk janë ata
kanë dorën e mëshirës, thjesht ata ndihen shumë krenar për punën që përbojnë. Po si, si ndikon nga ana psikologjike ku shohim pak veten tënde anashkaluar, të mos hyjë në shoqëri. Atë shohim veten e barabartë, kjo është shumë domethënë. Mos harro se edhe nëse na trap që pretendojmë që jemi normal, edhe në momentin që dikush na neglizhon, se cili duhet me kthyn veten që ndiqja ato momente. E mos flasim për fëmijët që kanë aftësi, ata ndoshta janë dy fesh më emocional. Edhe e ndin shumë a shumë qatë anashkalim nëse njërimi që a bo njerëzit e tjerë. Unë ndoshta përbëjë thirje publike se cilit person që fundja të bon empatek, ta kthejnë vetën e vetë. Në qofë se është një prendi cili se ka plot prend, cili s'kanë fëmi me aftësit kufizume dhe thonë kom has në rase kur kanë thonë nuk du fëmija jem u shoqëru me arë një fëmi me aftësit kufizume. Me ndonë se më ngo morali? Në atë kuptimin, ta është morali informacioni, po prindrit do më thonë e ka dha sa prend që tash edhe ma herët, kështu që se cili ta kthejem vete edhe të botën pasik si kur ajta kish pas një fëmi, që shë ndi. Na duhet shumë e punu me vetën, s'paku në gjun e psikologjisë thuhet ta kuptojnë perspektive në tjetret. Si nga njerë kom përshtypje shqiptarë, kemi me stadin paraoperacional, në qovë se fokusohme të zhvillimi kognitiv, jemi shumë e koncentrek. Mendojnë veç për vetën edhe nuk e kemi ndjesin që jo gjithkush kalona për situatat njëta, jo gjithkush të më thoni ka ndjesin e njët. Fëmijët për shembull egocentrik, në moshën 5 vjeçare mendojnë që nëse jam shon aty, ai mendon që vetë aty i dhem. E kur jam shon dikujt tjetër, thotë jo se aty nuk i dhem. Po, kjo është e kom përshtypje që na shqiptarët e kemi shumë problem qasjen ose me kuptu perspektivën e tjetër, çush po ndihet ai tjetër, se fokusohemi vetë vetja. Dëgjimore, a më të thonë se cilët janë vështirësi që hasin në shëqëri të fëmijëve këtë kategori? Po, është, pikës pari është mëngesa informacionit, paragjikimet e shumëta që bjanë të shumë zhvillume të na, ku shpesh unë mendoj se paragjikimet qatë shumë janë zhvillume, komunën tonë që i njastojnë ati barit ku dhe hek më kopsht pas dy ave shfaqet apo dikun qëtër. Sa e luftën një paragjikim qëtër, shfaqet diska qëtër. Regullisht jemi në luftim me paragjikimet, me mungesën informacioneve. Kjo është, do me thonë edhe, ajo që përmendo më are që në mështë markosh shumë vedisimi, po kemi pas edhe aso raste kur, e përmendo edhe kolegja, prindi ka ardhë, ka kërku që, kur ka dëgjus që ju ka shku një shok me aftësit ku vizu me fëmijës ti në klasë, ka ardhë ka kërku që ta tërheqe nga klasë atë se shumë fëmija ka qenë me karrocë dhe ka thonë, mos po janë gjetë ati, ka mendu se është gjitëse. Edhe ka bo bujtë male, kanë organizu loj paknajtësie. Që ato në mënyrë protestojnë. Po, tash ato janë ata janë arsye banale, po u dash më ballafaqiu edhe me ato. Edhe kur karta e pyetja se llogaritë po të ishte fëmia jote ose një pyet. Atëre gjithë kanë janë shtangë dhe s'kan dhënë përgjigje. Po, mirë po kove të fundit edhe këto po mendoj që janë te kalu. Kjo është povrejet edhe me inkuadrimin qasjen në përshkollat. Problemi më i madh kove të fundit është rreth punësimit, rreth pjesëmarrjes në për në eventet publike, neglizhencë nga ata që seriozisht duhet të mire me këto që i kanë obligim dhe detyr. Është puna se nuk zbatohet thujse pak ligje që i përkasin personat asit kufizume në Sërbi, ku edhim që shteti Sërb bën pjesë në ato shtete që e ka konvendon mbi të drejtat e personat asit kufizume, të drejtat e fëmijëve, mbrojtjen e grave, antidiskriminimi, diskriminimi pozitiv, gjitha janë fuqi, gjitha mund zbatohen, po jo që nuk zbatohen ma tonë qytetit Rajës, po pre qytetit Rajës e të kështu, thyse nuk zbatohen, ndoshta është faja edhe tek ne që edhe nëse shoqëri civile nuk i nxisim që të shfrytëzojmë gjitha mekanizmat ligjor, po të ndëshku ato institucione. Po, ku dim plot raste, për shembull ku në komunën tonë por jashtu sa mora sot informacion, mirë po edhe ato e hulumtova që në shkolla fillore pas ka një punëtor ndihmës me aftësi kufizuese,
Mirë po, jo që është shfrizu ligji për punësimin e personi me afsivizume për të punësuaj. Po është punësu si punëtori regullt. A i ka, është me afsit kovizume, po është punësu si punëtori regullt, jo që është shfrizu ligji. Se nëse shfrizoj ligji, do të ketë shumë privilegje, beneficioni, institucioni. Për këto, është puna se... nëse institucioni 20 punëtori po se don, sidomos ai shtetror, edhe 21 ti duhet të më afsit kuvizume, domethënë që është aftë për punë. Se varet prej funksionalitetit atë. Edhe përcaktohet aftësia ose për shembull, nëse një me shkollim fillore ose të mesëm, normalisht ai nuk do të kërkojë që të jap një simulancë ose të jap një përgjigje, po për shembull që punëton dëmsë ose mirë, po edhe të bëhet sistem, nuk ka nevojë për ata persona të bëhet sistematizim, ndryshimi i sistematizimit se atë punëtor nuk e paguon institucioni, atë punëtor e paguon direkt Ministria e Mirëqenies Sociale, si dhe ata punëkryes që nuk kanë person me afsi të kuvizume, bëjnë kanë obligative sidomos nga viti i kaluar që një pagë mujore ta derdhë në buxhetin e ministrisë së Mirëqenies Sociale që të shkojë ajo pagë atij personi ku punon atje. Pavarësisht kësaj, nëse hapet një konkurs si rregullt dhe paraqiten për shembull për një doktor, ta them, tre kandidat. Edhe njëri prej tyre ka ndonjë afsi të kufizuar dhe po dhe ka diplomën e doktorit, me automatizëm me mundësitë ligjore ai ka përparësi për punësim. Po që nuk zbatohen këto absolutikisht në komunën tonë, vetë kemi dhana, ku e dim që pak ata persona që në komunën tonë që kanë kualifikimit e larta, neglizhohen. Jo vetëm që nuk punësohen për mes këti ligji, po edhe në konkurs shkile neglizhohen me arsye të ndryshme banale. Zë dhe Celia, më thonë se a keni bashkëpunim me institucionet tona të në komunë Preshevës dhe sa ju mbështesin ato si organizatëve që vigarë? Pra po këthejmi të ajo pytja pak më herët të trujeze a rumbullak që ishte sot. Ne kemi bon kërkesa, kemi bon një projekt edhe vitin e para dy viteve. Një mini projekt, thejmë ashtu që të mund të minet të mbjetojmë dhe për disa shpenzime që kemi të domos doshme për ndimët që ja bëjmë personave me aftësi të kufizuara. Por fatkeqësisht nuk kemi marrë. Kemi marrë një shumë simbolike këtë vit, sa që ndoshta nuk ja vlen edhe të përmendet. Jo atë sa neve na duhet. Jo neve personalisht, po që ne të dalim në ndihmë personave me aftësi të kufizuar. Do të thonë, mundet më bëjmë më tepër dhe shpresojmë që në të ardhmen do të kemi kontakte më të mira. Zëtë Limon, e vëndë thoni se si me në cilin në ato aktivitet që duhet të rëmeren, të ndërmeren për ministrimin e gjendjes aktuale për fëmijën e aftësi të kufizuar. Po, ka plot alternativa që mund të përmirësojnë këtë situatë aktuale. Të besohet në print, të besohet në profesionist. Shifët shumë me një afat shkurt në këtë aspekt se kush menaxhon dhe kush është i suksesshëm dhe kush dështon. Nuk është qëllimi i profesionistës ose i prindit ose që fëmijët ata të dinë një vjersh, sepse edhe papagojnë mund të mësojë me ta thonë një vjersh ose një këngë me imitim. Po ne duhet punojmë që këta fëmijë t'i përgatisim për jetë pavarur. Nëse komunës tonë i mungojnë këta shërbime, pse jo atëherë të shfrytëzoj alternativat e shoqërisë civile ose të private dhe shumicën e shërbimeve mund t'i bëjmë publiko-privat, ku e përmendi Skënderi që ne kemi ofru alternativë komunës tonë që ato shërbime logopedike, dhe me thonë ushtrimet folit, ushtrimet fizioterapeutike dhe disa shërbime qira, nëse jo vetëm për antarët e tonë, për gjithë ata që ka nevoj, kemi paraqit kërkesën që në ato mundësi sa kemi, në baza vullnetare, vetëm për harxhime materiale, kërkojmë që ato shërbime të kryjmë këto në ambient të tonë ose kudo qëtër, ku dim, unë e njofë shumë prind që shumicën e terapive shkojnë i bojnë Kosovë, se nëse shkojnë vraje se nishë ata duhet të kenë gjunë, e kam problem gjunë në komunikimin me smitë. Unë e këtu, për shembull, jam dhe
këto psikologë janë në shkollës, mirë po, unë nuk, në pozitën që e kam zyrtare, nuk e kam kompetencë për ta vendos një vlerësim apo një diagnozë, diagnostifikimin, qëse ata e bën zyrtari pi shpisë shëndetit e jo pi shkollës ose jentit parashkollor. Pavarësisht se e din ti se identifikon që është problemi, mirë po, nuk je zyrtar që e vendos atë diagnozë, kështu që unë mendoj që ka mjaft alternativa për të përmisu dukshëm për situatën, mirë po besoj që jo shumë kohë do të përmisojnë edhe vetë këta persona, duke përfshirë të mos këta që janë të inkuadrum tashmë në përshkolla, ku do të arritin çdo ditë të thënë, parajgjikimet ato ideologjitë e vjetra, edhe të arrinë atë nivel që vetë këta të ngrisin zonin për problemet të ikët e vjeta, mos të pytet më kojshia ose hala ose tezja për këta persona, po të pytet dyre këta, se që fa nevoja kanë edhe të lijetë këtive ajo kërkesat ose balafaqimi me të vërtetën, sepse shumë e fjesht, nëse unë e mbaj Syza dhe Skenderi, shumë e fjesht mund të folmi për nevojnë për Syza se jo që nuk bani. Edhe kjo do tjetë marë sëshme që do gjohet vërtet zëri ative që ka nevoj. Drejt për drejt atë. Fëtja, më vafonë, që farë me ndonë se duhet të bëjmë për të përmisuar këtë situatë? A keni nevoj për organizim të mirë fill për të darë nga kjo situatë? Unë përmendoj që për shqivës normal që i mungon një qendër e shëndetit mendor. Një qendër ku këta fëmi kanë mundësi me shku në baza ditore, jo ka 2-3 orë, se e dim që kushtet këto nuk për lejojnë, po ka nevoj si mund dilin nga këtë gjendje, normal që duhet që në punë, s'paku një ditë u futa në internet dhe po lexoj që USAID-i me ambasadën amerikaneve që kanë bënë Kragujevës një qendër shumë të mirë. Kjo që përime shoqëria ose personat cilët meren me këto qështje, kishen mishë me hulumtu donacione për me pas një lokacion ku këta fmi shkojnë edhe kanë shërbimet adekuate për vazhësisht për vështirësi që kanë. Në kushtet cilët, tash pëndalim pak me fol për në kushtet cilët jemi, tash na nuk mundim me ndryshu, qa mundim me bu këto, e tha dhe shkërdzeni shumir. Si, ka disa prej prenderve kërkojnë që fëmija vetë më mësu me shkru dhe me ledzu. Vinë me tendencën, s'paku po flasë për atje, vinë me tendencën, onë e po du me më mësu fëmijen me shkru dhe me ledzu. Mirë, edhe kur onë e pësë më falë, a ha fëmija jo të buk vetë? Ja. A ka fëmija jo të lugën? Nuk e ka plugën. Po, a vishët vetë? A vishët vetë? Jo, nuk vishët vetë. Pastrohet, jo. Logaritë, ka njerë prindrit, është mirë prapë punohet që ajo pjesa psikoedukimit me prindrë mi të regu që për fëmijën vashtet prej vështirësis që ka, është marë nëcishme a fëmi mu bu funksional, vashtet prej prapë aftësis, në qofë se fëmija shumë, ka shumë aftësit kufizume, s'po ku që ta ketë një përkujdesje ditore, dhe më thonë t'i kryo obligime ditore vetë, për shumë bëllë qkojnë banjo, t'i pasoj durt, t'haj buk vetë, t'a dikosh buka, t'a merë bukën, t'vishet, besa dhe t'lahet. Po, ka fëmi cilët, dhe më thonë, kanë shumë, momenti që trajnohen shumë shpejt, ata mundën më bo shumë të pavarër. Mundën me shku me blje bok, mundën me mësu operacionet me pare, mundën me mësu, dhe më thonë, shumë sende që ata ndështë aprendrit njësër edhe me shku dikon vendet, nuk e kanë më atë problematikën, o, a ka hongër fëmija bok se më spindohet diçka dhe mbet pa bok. Thonë, kjo është një farloj diskrepancë ku prendrit kërkojnë fëmijët me shkru me ledzu, po ata nuk janë funksional. Do nuk japin hapësirën në familje në momente të caktuara. Po, shumë e drejtë, zakonisht, unë po e kom një farë, po mendoj nga vëzhgime, jo vesh fëmijët me aftësi të kufizume që na nuk i lojmë u zhvillu edhe me arrit pikën optimale zhvillimit. Po na dhe fëmijët e zakonshëm, cilët s'kan probleme, na nuk i lojmë u zhvillu. Po du me të ndërpreje psikologi. Po shumë interesant, edhe nëse don ti çka me bu, mo mos e bon, do ti e lën parazit. Si do mos po folmi për personat fëmijët me aftësi të kufizuar. Po fëmijët me aftësi të kufizuar. Unë konfirmoj. Po lavazhona prej Prishtinës, kur kemi jetuar në Prishtinë, konfirmoj. Po thonë se duhet të ketë vëdësim. Po fatmirësisht që ka qenë një rreth shumë i mirë dhe kem lishu vajzën vetë deri në një shitore aty poshtë që ka qenë me blik. Po
Ka qenë rrethja si suaj që kanë kutu. Unë sot vajzën time e lishoj, shkon ble bukën, i ble, ja shkruajnë letër çka i duhet, ja ja parët. Mirëmo, rrethi e njeh. Edhe nuk kam pas kur asnjëherë pas më të voglin problem. Por në momentin që unë mboj mbyll fëmijë ose dikush tjetër, edhe kur delaj për një herë, është i panjoftur. Është i panjoftur edhe për rrethin, po edhe vet fëmia ka të panjoftur. Jo, është i përhumbur, apo ai hum duke diku faktor, po them se faktor janë prindet se i bëjnë parazit fëmijës. Jo, a di se është problemi, se mbarova. Rrethi nuk de, rrethi nuk bën. Jo, po kjo ndodh edhe me fëmijët e zakonshëm. Po pasi ti ke fëmijë, që na zakon që bëhet. Jo, ke fëmijë, sa dy fëmia nuk dimi lidh kputat, nuk dimi lidh lidhje. Po sot edhe fëmia 18-20 vjeçar nuk dinë një dokument me nxerr. Po, apo, domethënë, kjo është tendenca nga njëherë prindërit i bojnë, ndoshta ata... Shënë ekstremizm. Jo, ata mendojnë që i bojnë mirë fëmijës, e kam, po, për kujdesja të pruar nga njëherë është shumë e damshme. Jo, veç për fëmijë, pasojë në të fëmijët në dhe në damë. Persona që cilët s'kanë vështirësi, kjo është një farloj tendence, sidomos kjo ndodhë fatkecësht edhe fëmijë cilët s'kanë probleme me gjinin mashkullore. Se gjithmonë në farë mënyre edhe meshkut cilët s'kanë kur farë vështirësie janë i kanë do kogja do farë problematika. Ndoshta ka një shkon studime, një djalë edhe ai nuk din ndoshta me fërgu. Po nuk din me fërgu një diçka që i duhet për me mbijetu fundja ushqime. E kjo është shumë e rëndësishme, këta fëmijë kanë nevojë jo për mja bo punë, po këta fëmijë kanë nevojë veç për mbështetje edhe momenti që kanë vështirësi me ndërhy. Deri sa ta mësojnë që ata fëci, po jo gjatë gjithë kohës milon parazet. Zërë Limoni, përmendët dhe të hymër sërish të kë shkollat kemi dhe se cilit gjipen dhe certifikata shëndetsore të kë fëmijet, si nga parashkollor, fillor dhe të mesëm. Sa zbaton këto certifikata se në të vlefshme shëndetsore, a kërin në pikë primëri, të kë psikiatri, të kë doktorit tjeri për gjithshëm, ku kemi se dhe më vonë dalin që nuk kanë nga ona psikike apo nga ona fizike. Po të kuptoj, të kam pyetje. Çfarë aspari tu kam ndonjë hulum të më fillt që të japim vlerësime për këtë aspekt, edhe nuk kemi aq kompetent ta vlerësojmë këtë fushë. Këto më rrugës do të ishte dikush tjetër ta vlerësimin. Mirë, po ka kësi raste. Po edhe duhet me kuptu. Nëse një fëmijë vjen në kabinet, edhe ti nuk e njef, për 2 minuta ndoshta mund të bëj identifikim gabim. S'do më thonë që nuk jemi të pagabushëm. Natyrisht. Edhe gjatë intervalit kohor, për shembull gjatë 2 javëve, gjithë fëmijët parashkollorë dhe shkollorë i vërshojnë ata specialistë që i kemi te na shtëpinë e shëndetit. Për këto fjesht formale ku në kontrolit... Në kompështë të gjënë ma shumë formale që të tamat që është... Po, certifikatët. Shumë pak raste ka kur identifikohen seriosisht, mirë po jo që nuk ka raste, dyku njëspi specialistit orëllës, oftalmologut, kam hasë në mjetë dokumente që e ka paraqit që fëmija mund ka në ndojë vështërsi caktume, mirë po për të regjistru në parashkollore ose në shkollë, kjo nuk është as pak problem. Edhe nuk mund të në shkollë të identifikohet si fëmijë me aftësi të kufizuar që të punohet me të me plan rend individual. Mm-hmm. Pse? Për ta marrë një fëmijë të llogaritet si fëmijë me aftësi të kufizuar, ai duhet të ketë vlerësimin e komisionit interresorial që funksionon në kuadër të pushtetit komunal, që është e përpun për pediatri, psikologë dhe antarë qirë. Edhe ata prindi bën kërkesën që ta shkon ta jep mendimin komisioni interestorial se fëmija i ti, edhe pse ka ndo një vështërsi të aktuar, ka aftësi psikofiziki që ta përcjellë programin edukativ arsimor parashkollore se filluar. Me këtë dokument, bashkëpunëtor të profesional, tati institucioni, bazohen duke që ta përpilojnë planin individual të arsimit për këtë fëmijë, normalisht me pëlqimin e prindit, se pa pëlqimin e prindit asgjë nuk bëhet. Është një procedurë jo edhe e shkurt për ta verifikuar një vështërsi të tillë, edhe nuk ka mundësi që
një fëmijë që ka një vështirësi shumë të vogël të merë epitetin e tillë. Yeah. Sepse nuk është qëllimi jonë që të identifikojmë një fëmijë që mund të ketë një çrregullim disa tinguj, edhe ti caktojmë diagnozën se ka çrregullime të folur. Jo, zakonisht nëse flasim për këto normal që duhet më bëni kontroll nga psikiatri, domethënë ose personat përgjegjës. Nëse ka tash edhe prin varësisht prej problematikës sa është shfaqur, na kemi edhe kriteret diagnostifikuese në DSM ose në ICD-10. Zakonisht kjo është shumë prindrit kur e shohin që ka tash këto nuk e di, sinqerisht për preshej, po flas për psikiatri i fëmijëve, ka plot prindër që vijnë me çato shqetësime. Domethënë fëmia jam nuk po flet, i ka vetë disa tinguj, edhe thjesht nuk është që prapë se prapë edhe botërisht nuk po përdoret shumë diagnoz. Domethënë vetëm bëhet inops, domethënë në observim, sepse fëmia nuk është ideja më ndo fëmijës në diagnozë, po është ideja që fëmia nëse ka vështirësi me intervenu më herët që mos mu trosh problemin, me eliminu problemin ose thjesht fundja varësisht prej problematikës që ndoshta ka fëmijë të cilët i largon gjitha simptomat. Kjo është ideja. Intervenimi i hershëm, na e falem edhe më herët, që është shumë i rëndësishëm, se gjithmonë edhe diagnozat edhe jashtë kur po ndohen inops. Për shembull, është një lloj dyshimi, fillon për 3 muaj punon edukatori special duke nëse normal që fëmijës i bëhet një plan individual, varësisht ku e ka fushën e zhvillimit më problematike, punohet dhe mas 3 muajve vjen fëmija, domethënë ka gjasa që ju kanë eliminuar ndoshta 80% simptomave cilat e ka pru prindi. Kjo po ndodh për shembull me fëmijë cilët po janë spektër të autizmit, po dyshohet, po vjen zakonisht onë mirë na ekskluzivisht në këtë raste, bashkëpunim me psikiatrin Afrodita Uka, edhe i shohim bashkëresht, domethënë i bëhet prindit një plan individual, e gjejmë një person i cili ka me punu dhe mas 3 muajve fëmia veç fillon me zhdukshë ato simptomat. Kjo është pikërisht si dhuratë intervenimit hershëm, se onë e thash më herët, intervenimi hershëm e ndryshon edhe patologjinë e trurit. Çdo sen që na emsojmë, kapjen e lapsit regjistrohet në tru, na kemi korteksin premotor që është përgjegjës për gjitha lëvizjet. E mos flasim tash për gjuhën e folur, gjuhën e kuptuar, që janë pjesë adekuate të lobit temporal, zona vernike, zona broka. Von çdo intervenim në farë mënyrë ti çaj neuroplasticiteti, domethënë po zhvillohet, po bëhet rrjedhimi sa më i madh i trurit. Të ndërrojmë Savel, ndërgatare edhe në këtë fund të emisionit, besoj se sot e pak gjatë kaluan mbi 1 orë 20 minuta. Zdreselimi ja vonë thonë të fund për fund, thonë për planin të ardhmen të shoqatës suaj, që ju drejtoni. Dhe që me ndonë se cila është gjitha, do të presin ditë më të mira për këtë ditë, për këtë kategori të fëmijëve si ku vizuar. Po, gjithmonë shpresa vdes e fundit. Ne jemi me shpresë se do të punojmë më tepër dhe me shpresë se do të ndihmojmë këtu për arsye se për këta jemi aty dhe faleminderit juve që na ftuat. Kemi projekte, kemi plane të ndryshme, por normal na duhet edhe mbështetja e medjave, institucioneve, e familjarëve, të gjithëve dhe besoj se të gjithë së bashku do të mundemi të arrijmë deri në një pikë të caktuar ku ndoshta nuk do të mundem të bënim punën e kryer 100%, por bilet së paku të afrojmë deri diku. Zonja Fadime, psikolog, profesionist, apo ashtu edhe pedagog dhe me prindrit, mendoni se me bashkëpunim të të absolutisht, unë kam një mesazh për prindrit, të domos ata trit, në momenti që shofni disa shenja cilët po ju shqetësojnë juve, automatikisht drejtoheni te profesionistë, te pediatri, te psikiatri, te psikologu klinik, sepse intuita e prindve kom pa që nuk i gënjen asnjëherë. Ka prind që thotë, one e kom pa që nuk po shkon rregull me fëmijën tim, po nuk kom dashur me besu. Momenti që është ajo intuita që po shofni që s'po shkon diçka në rregull, atëherë drejtoni sa më herë që është e mundur, sepse do shihni që në momentin që bëhet intervenimi fëmia veç ndoshta mundet të mu zhvillu shumë ma normalisht edhe mu bashku me moshatarët e vetë. Normal edhe një mesaj edhe për shoqërinë tonë, këto fëmi ose këto persona mundohëni më bajtë sa më afër, ofroni ngrosi emocionale, ofroni mundësi për me po talentet e tyre se këta di me bumë brekulira. Gjatë njëherë që na mundemi asë me paramendu këto sende që mundemi po ata. Në rezë limonin për fund? Po, përja shtu këto që ka përmendën, unë
edhe tash këtë rastin i shprehim, i ftojmë gjithë prindërit, gjithë ata që janë grup interesi në këtë sferë, që të kontaktojnë, bashkunojnë, jemi të hapur, jemi çdo ditë këtu. Edhe mund të ndoshta jo ta bëjmë mrekullim, po bashkërisht të tejkalojmë ndonjë situatë, ndonjë vështirësi. Jemi qenie sociale dhe kemi nevojë për njëri tjetrin. Kështu që me bashkëpunim, me angazhim për bashkët, ndoshta jo në mënyrë përkryer, mirë po mënyrë ekipore, mënyrë me mirë kuptim, me marrëveshje, besoj që do të arrijmë që edhe në këto kushte që i kemi, edhe në këtë situatë që jemi, pavarësisht gjitha këtyre që ju përmendëm, mund të kemi sukses që fëmijët të përfshihen në shkolla, të marrin shërbimet që i përkasin, sepse qëllimi jon është që fëmia të jetë i përgatitur për jetë pavarur. Njerëzit e nderuar, Musafir, faleminderit që për gjithë ftesën dhe atë kontributin tuaj nga ana profesionale lidhur me këtë temë për ditën ndërkombëtare fëmijëve me autizëm vizual. Të nderuar shikues, edhe në fund të këtij emisioni ju faleminderit për vëmendjen. Natën e mirë, miru pafshin emisione të tjera.